Zoti Basha tashmë është i larguar sepse humbi betejën politike. Vetë partia e tij nuk e besoi në aksionin politik të deri tanishëm dhe në këtë kuptim ai sido që ta konsideroj veten është jashtë procesave që mund të sjellim në një ribashkim në baza morale, doja të thoshë në thonjza, të Partisë Demokratike. Në këtë kuptim, unë mendoj që vetë mënyra se si u pasua kjo dorëheqje tregoi që nuk kishte një sinqeritet për vetë kushtet e vendosura, për vetë mënyrës se si bashkimi mund të parashikohet me përjashtime dhe me vendosje të disa rregullave që në fakt tregonin që pjesa e mbetur në Partinë Demokratike kërkonte një koncesion për qenien e tyre për të respektuar ato interesat e grupit dhe jo interesat e partisë. Në fakt, kjo është diferenca e madhe midis dy grupimeve, se në qoftë se grupi i ri themelimit kërkonte të ngrihej në bazë të një morali të ri, çështjet që ata me shumë drejtë i parashtruan, siç është lufta për pluralizmin, digniteti i një partie politike në marrjen e vendimeve dhe pasqyrimin e interesave të antarëve të saj, si dhe problemi i votës së lirë, kjo qëndron në një plan shumë të lartë se sa kompromisi që kërkojnë të arrijnë në një bashkim të tillë pjesa tjetër e mbetur e pasuesve të Zotit Basha, të cilët kërkojnë të negociojnë. Dhe çfarë kërkojnë të negociojnë? Kërkojnë të negociojnë në mënyrë të padrejtë, jo në themelin e votës lirë, që është një princip bazë i një partie demokratike, jo në bazën e respektimit të një demokracie të partisë që shumica drejton dhe majoranca respektohet, po kërkojnë të negociojnë në kushtet për të bërë një presion. Do të thënë, jemi përpara një hapi pozitiv drejt bashkimit të Partisë Demokratike, por mënyra e konceptuar dje nga pasuesit e Zotit Basha kërkon me insistim një kompromis për veten e tyre, për të ardhmen e tyre politike, jashtë moralit dhe platformës të prezantuar nga grupi i rithemelimit të partisë. Kjo do t'i bëjë ata gjithmonë më tepër vulnerabël, do të shikohen me shumë kritik nga opinioni publik, sepse po pengon një proces kur opozita duhet sa më parë që të bashkohet dhe të marrë përgjegjësinë e saj që ka përpara shqiptarëve, dhe në këtë kuptim mendoj që ky proces mund të ketë një vonesë, por rruga e tij është e qartë që do shkojë rreth bashkimit, sepse bashkimi bëhet në bazë të platformës edhe për krajës popullore. Nuk mund të ketë kondita kur ti nuk ke legitimitet nga pjesët e tu.